Prishtina në Vushtre. E kemi Fjolla Ferratin dhe Lorena Ramën. Mirë mëngjesi, vajza, faleminderit për prezencën. Mirë mëngjesi, faleminderit për ftesën. Shumë kënaqësi që sot ju kemi në emision edhe që kemi me diskutu për këtë temë. Ekspozita pra është hap tje. Sa ka me zgjatë dhe a mundin me na tregu më shumë detaje rreth kësaj ekspozite? Art dhe trashëgimi. Po. Fillimisht, kjo ekspozit është financuar nga Komuna e Vushtres, përkatësisht kryetari Ferit Idrizit, cilin e falenderojmë shumë. Është bon nga sheqata ose organizata ju qeveritari Lart Jull Galeri, ku e menagjoj unë personalisht. Këtë aktivitet e kam mendu dikon 3 muaj për para, për arsye se edhe lidhet artë dhe trashëgimia me 28 nëntorit në të njëtën ku aktivitetet është mbajtë në muzeën e qytetit. Dhe më thonë, drejtoresha a muzeo, Shukrane Bego, për një kohë shumë gjatë, në kam bajt në kontakt që ajo me mbajt, dhe më thonë, edhe aktivitete në muze, edhe në të njëjtën kohë e kemi pas për shambull disa qëtune, që ajo për shambull nuk punën të qëtune, po e ka ndjesi vetën si... Obligim, do shta për me... Jo, si obligim, po dëshira shumë e madhe, ajo ka qenë aty prezente edhe gjatë atyune dëtve për me na hopë muzeon që na me punu për aktivitetin. Edhe kjo ekspozit, do me thonë, ka marë formën e saj edhe është hapër me 28 nëntur, edhe ka me qëndru dikon për 2 avë. Mbështetja nuk pas ka mungu nga asë njëra anë, kështu që pa tjetër që kemi me po ndo shta sukses në këtë ekspozit. Lorena, ti... Si një kontribuese. Faleminderit shumë. Mas pare, falenderojmë kryetarin në komunës, i cilin a kam bështet për kita aktivitet. Na jena kondo artiste të reja, cilin për një kod gjatë kina pos dëshin me bë kita aktivitet, po mas pare, ja ka ndonë mundësi në artistëve të mdoj, dhe po tani edhe njëve, në kanë mbështet, në jemi nëzënëset gjimnozit e qërem qabej, po kemi bashkë punu edhe me shkollën e teknikës Lutfi Musiqi. E falenderoj fillim shkretarin e komunës dhe normal organizate në Art Jodh Galeri që në kanë mbështet shumë. Po për këtë ekspozit janë përzgjedh 25 artist, apo jo? Po. Si është bë përzgjedhja e këtyre artistve dhe qëfar kriterë ka pasë? Unë mas pari kam të kontaktu me mësusat e artit që në shkullën Lutfi Musiqi, do më thonë shkullën teknike, edhe gjimnazin e Qerem Qabej. Kam kontaktu me dy mësuset edhe kam thonë që pojavlu përgjithsin juve që me izjet disa për nëzonsave, ose nuk ka qenë edhe numërit saktuar me tregu drejten. Edhe kanë shprej dëshirë për me ardhë disa vojza edhe disa djenë për me marë pjesë në aktivitet. Do më thonë nga përgjithja mësusave tyre që e din që kanë më shumë kreativitet edhe munden me qenë më shumë të prirur për atë. Mandej, unë kom kontaktu edhe me artistat të ndryshëm prej qyteteve të Kosovës, që i kom ftu posa qërësht disa artistat që e kanë edhe punën e tyre në kuadrë trashëgimisë dhe për shambull të fotografive të vjetra të luftës. Për shambull një prej artisave ka qenë edhe Feta Sheo, që i ka pru disa punime të kuës e luftës. Më thonë që aje e ka pranu ftesën tamë dhe e ka sjell 5 punime të tyre edhe që besoj edhe munden me i patë ekspozume edhe nga liri, po edhe në fotografi të postume prej gjithë neve që kemi qenë prezent. Do më thonë, gjithsej numri artisave ka qenë 26 artista edhe kanë qenë dikon 40-50 punime të ekspozume. Në hapje të ekspozitës është bëa dhe një koktej rasti që ka pas ushime krejtësisht tradicionale, ka pas edhe muzik të kongve të vjetra të imba mullës, ku për shambull unë birjët Kosovë është bëmë me violin nga violinistja Laurita Dobërdole. Do më thonë, ka qenë një aktivitet shumë i bukur me muzikë, me ushqim tradicional, me punime të artit edhe trashëgimisë dhe ka qenë një super aktivitet. Gjithë gjithë qka ka shku mirë? Po, shumë, shumë mirë. Shumë, shumë mirë. Po, qka synon me për cilë ekspozita artit dhe trashëgimi për mes punimeve të soj? Po, ne e kemi pa që në qytetin e Vushtrinës mbajnë shumë aktivitete për kulturë dhe për artë, por në të njëtë në ku mbajnë aktivitete më shumë me artista të cilët e kanë kry masterin, janë artista matë vjetër, janë artista të cilët mbajnë ekspozita e ashtë vendit, mirë po, si që tha edhe Lorena, artista të qytetit Vushtrinës në kemi shumë, po duhet me inkuadru pak ma shumë.
Kështu që unë e kam ndjesë si përgjithësi si qytetare Vushtrës me i ofru këta artista dhe me bua në aktivitet të cilin edhe kam u mundu që edhe vitet e tjera me vazhdu të njëjtë. A ka pas interesim prej gjithë këtyra artistave të rinjë për me qenë pjesë? Sa ka qenë interesimi, a da ka dalë jashtë prej qmërive tua kjo? Po, unë e kom prit dikon 5 artista, mirë po më kanë orë dikon 15 në fillim prej në zonësave, ma ndi edhe artista që nështu, Edin edhe Lorena, unë e besoj që kjo Edin ma shumë me tregu për aktivitetin se qysh ka shku edhe në muzej. Po, Lorena, më nëshme na fol pak për këtë pjesë? Po, aktivitet u kanë tipër mi, na kanë prit do me thonë tipër, edhe interesimi ju nuk kanë tipër i manë në qëmë edhe jena befasu edhe na, pak për i artisteve të rinë. Nuk e këmë di që kena ka të shumë talenta. Po, shëqër, o ardhë një kohë që ta shumë dalin artista të rinë. U kanë shumë një pjesë e mirë, u kanë edhe bashkëpunimin tipër edhe kena ka lu tipër mirë. A këni pas në i pjesë që ka qenë ma e vështirë për juve, ku keni hasë kështu prak vështërsi, pëllemi, apo jo, keni kalu mirë? Nashta në fillim pak edhe të njoja, kur njëna hangën krejtësisht të ndryshëm, si në zonësa, nuk i keni me një ufërt njën i tjetërin, po gjithë ka u kanë në lejtë, si të me fjollën është kanë të i për njërë. Okej, po fjolla, so ka rritë fjolla, mi u me nashgju juve. Ne të regu drejtë, nuk ka qenë as pak e fështirë, se këto veç e kam pas djenin edhe një hurin se qysh bot një punim artistik, për arsye se është pak edhe dia edhe talente, kur të buhën bashkë mundesh me kriju diçka. Kështë që unë veç e kom pas atë pjesën, se me ju të regu që ekspozita quhet artë dhe trashëgimi, në më thonë, mu kriju diçka në qatë cikël, në qatë tim. Edhe nuk e kam pas as pak fshirë, ju kom gjithë fotografi, ju kom gjithë gjana që munden me kombinu me qata, ju kom di mu se qysh mundet mu përfitu një gjyro, se qysh mundet mu bo një detajit saktum, po nuk kom pas ashtu punë shumë që me thonë, po munduhem me bo veç të që kjo pjesë, ose me ndimu veç të artisi. Do me thonë, ka qenë një punë shumë e mirë. Ekspozita, a ka qenë hapur gjatë ditës së djeshme, a do të vazhdoj edhe gjatë ditëve tjera? Po, do me thonë, ekspozita është hapur dje në ora 2, edhe mandej ka me qenë hapur në dikon 2 javët. Po, e hapur për njerëzit e tjerë? Po. Do me thanë, nga ora prejt, orës të i dhe në ora 4, si pas orarit të... Për dy avrash do tjetë hapër. Për dy avrash do tjetë hapër. Si do me sot është edhe një aktivitet me thmit, me autizm dhe sindromën down, ata kanë me shku me i pa punime, do me thanë, gjitha aktivitet që mbojnë nga li, kanë mundësi me i pa dhe punimet atë. Perfekt, shumë mirë. Atër mbi 50 ekspozita të... Në atë ekspozuar, mbi 50 punime, kanë mundësi gjithë me i pa, aktivitetet ndryshme, etj. Faleminderit shumë Fjolla për këto informacione që na i dha dhe neve veç na mbetet me të uru sa më shumë suksese edhe në projektet e tua të radës. Shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë vajza. Ju urojmë shumë suksese të dyjave. Faleminderit.